Forcat e armatosura kanë pastruar plazhin e Divjakës vetëm pak javë pas nisjes së sezonit turistik. Efektivët e batalionit të 3 të Këmbësorisë së Poshnjës dhe mjetet e rënda të komandës mbështetëse lërguan dhjetra tonë mbetje dhe pastruan qindra metra katror nga hapësira e plazhit. Puna u inspektua dhe nga ministrja e mbrojtjes Ulta Gjaçka, e cila shoqëroi edhe nga kryetari i bashkisë së Divjakës Fredi Kokoneshi. Jemi angazhuar në këto 2 muajt e fundit me rreth 2500 efektiv të forcave të armatosura në të gjithë Shqipërinë. Kemi pasur edhe projekte tjera që kanë qenë shumë të rëndësishme, edhe këtu afër me bashkinë e Fierit për rehabilitimin e lumit Gjanica. Ministrja e mbrojtjes Ulta Gjaçka ishte edhe në njësinë administrative Allkaj të bashkisë së Lushnjës, ku bashkë me kryetarin e bashkisë Fatos Tushe inspektuan urën Beili të ndërtuar nga forcat e armatosura, e cila do t'i vinë në ndihmë mbi 1000 banorve. Ne jemi vërtet krenar që patëm mundësi të ndihmojmë jo vetëm 1100 banorët e njësisë administrative, por veçanërisht 200 familjet që kanë investuar, le të themi, jetën në këtë zonë. Ndërhyrja e forcave të armatosura për pastrimin e plazhit të Divjakës nisi në kuadër të nismës së Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit java e tokës, por vijoi edhe në kuadër të masave të ndërmarra në të gjithë vendin nga Ministria e Mbrojtjes për mbarvajtjen e sezonit turistik veror 2018.